Mungesa e sinjalistikës në lagje numër 15 është kthyer tashmë në një problem shumë serios për banorët e zonës. Rreziku për të përplasur nga mjetet të ndryshme që kalojnë në këtë aks është i madh. Kjo është rruga kryesore që lidh Durrësin me zonën e spitalit dhe atë të Porto Romanos, dhe si pasojë lëvizjes automjeteve me tonazh të vogël dhe të madh, është shumë herë më i lartë. Banorët e kësaj zone, por edhe kalimtarë të ndryshëm, kërkojnë vendosjen e menjëhershme të semaforëve. A keni probleme me mungesën e sinjalistikës? U ka patur aksidente në këtë aks rrugor? Aksidente ka pas, me thënë të drejtën, por mungesa e sinjalistikës, siç e shefti vetë, kështu janë në mijëra. Po vin trala makinat më vonë që s'ka mundësi të kalojnë, që për pjesë të rrugës të vogël ka ngelë pa u lidhur me portën, atje se nuk u perforoi rrugë. Dhe kjo është rrezikshme ishte sa rruga vin trala që nuk e pa përballueshme mi fjalë për tu. Por çfarë themi, nuk kanë interesim është i vogël për këtë zonë tonë. Ti s'ke në Durrës të kesh këtu. Ka probleme, si s'ka probleme? Jo bërim aksidentes, jo bërim aksidentes, me e pak e shkolla mjes, vetë i dur të kokës. A të noni që nuk të akës rrugor të kishtë semafora? Do të kishtë semafora, edhe i posë bëllë policia të matanë. Ke shkolla, zera 1800 zanës aty. A tërp, mos me e vunë. Në qenë që kanë të nëdhë raste, për shemë, kanë nëdhë raste, që ka rëziku fëminë, për shemë, punë sëtë vishë të shku ke shkolla. Edhe kështu ashtë tepër, e rëndësishme që kjo të kitë një semafor. Problem shumë i madh për banorët e lagjes 15 janë me 10 fëmijë të zonës të cilët frekuentojnë shkollën nënvjeçare në Im Babameto. Mungesa e sinjalistikës dhe pakujdesia e fëmijëve kur kalojnë rrugën nga njëra anë tek tjetra i bën këta të fundit të preken më shpejt nga aksidentet që ndodhin si pasojë shpejtësisë me të cilën lëvizin drejtuesit automjeteve dhe mungesës së semaforëve.